Përshëndetje në Ministrinë së Bashku, vim transmitimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 8 së pari ndaj ngjarjet kryesore. Gjykata e posaçme dënoi me 2 vite shërbim provë ish gjyqtarin e Elbasanit Zamira Vyshka, akuzuar për korrupsion, dhe sa ju vendose dhe heqje të drejtës për të ushtruar funksione publike për një periudhë 3 vjeçare. Pas vendimit të kolegjit zgjedhor për shpalljen e rezultatit të 14 majit si të pavlefshëm dhe përsëritjen e tyre, KQZ-ja vendosi që zgjedhjet në Bashkinë e Rogozhinës të mbahen me 23 korrik. Po ashtu KQZ i dha edhe mandatin kryebashkiakut Kuçovës i kontestuar nga kandidati i Bashkëfitojmë Lefter Maliqi. Me një rritje prej 2.7% ekonomia shqiptare po vjon rikuperimin, bujqësia, energjia dhe turizmi janë sektorët që kanë dhënë kontributin më të madh. Në vetëm 5 muajt e parë të këtij viti, Tiranën e kanë shkelur mbi 2.4 milion turist. Pas takimit rrorësh me Albin Kurti, i dërguari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak tha se BE ka gati sankcionet edhe për Serbinë, por vendimin e marrin vendet anëtare. Lajçak sqaroi se ka dakordësi me Kosovën për depërshkallëzimin e situatës, por diskutimet vijojnë. Peshngritësja Enkileda Carja është shpallur kampion e Europe në Europianin e 15 vjeçarëve që po mbahet në Moldavi. Sportisti nga Elbasani vendosi 3 rekorde absolute në gjitha disiplinat, duke rrëmbyer edhe 3 medalje të arta. Premiera e filmit të parë të huaj të xhiruar në Shqipëri, Il Cavaliere di Cruja, pas 8 dekadash është shfaqur në Tiranë. Në qendër të tij është një histori dashurie mes një gazetari italian dhe një shqiptare, i ndërthurur me propagandë fashiste.